Pas 8 vjetë është si i pandehur të hajnë në sër Pajazitaj, është liruar me vendim të Gjykatës Supreme. Pajazitaj nga 2015 akuzohej për vrasjen e Donjeta Pajazitaj në Bjeshkët e Deçanit. E këtë vendim nuk po e pranojnë familjarët e të ndjerës. Pavarësisht shpresave të pakta, paralajmërojnë që këtë vendim do të dërgojnë në Gjykatën Kushtetuese. Ndërkohë mbrojtësi të pandehurit Ahmet Tahiri thot se lirimi i klientit të tij ka ardhur si rrjedhoje mungesës së provave. Një ndër arsyet pse dënu Nasser Pajazitaj është pikërisht se është në gjykata tona fatkeqësisht janë nështruar presionet publik dhe Nasseri është bërë gjyqi publik. Po flitet sikur se është konstatuar që Nasseri ka kryer këtë vepër dhe i njëjti është liruar, jo ndëruar. Ai nuk është konstatuar as nuk ekziston as dyshimi i bazuar. E lemo më vërtetu për te çdo dyshimi se Nasseri ka kryer këtë vepër penale. E në këtë rast u rrëzua vendimi i apelit nga dënimi me burgim të përjetshëm në lirim nga këto akuza. Avokati Yll Zekaj tregon arsyet pse ka ndodhur kjo. Sipas Zekajt, është i pashmangshëm procesi i vetingut. Në post të këtij vendimi të Gjykatës Supreme na del se njëra prej gjykatave ka gabuar, eventualisht ka gabuar gjykata themelore dhe gjithashtu edhe gjykata apelit gabimisht e ka vërtetuar një gabim të gjykatës themelore me të cilën zoti Nasser Pajazitaj është dënuar me burgim të përjetshëm. Kjo shton edhe rëndësinë edhe më të rëndësinë për një procesi të vetingut në sistemin e drejtësisë ku vendimet duhet të merren në mënyrë profesionale. Rasti i vrasjes së Donjeta Pajazitaj kishte marrë epilog dy herë në gjykatën e Pejës, ku herën e parë ishte shpallur i pafajshëm, kurse herën e dytë ishte dënuar me burgim të përjetshëm. Në të dy rastet, aktgjykimet ishin anuluar nga gjykata e apelit, përkatësisht gjykata supreme dhe lënda ishte kthyer në rigjykim.